Përshëndetje, kjo është edicioni më i ri i emisioni 60 minuta. Ish koloneli i FSK-s Hysen Gecaj do t'jetë pas pak me ne në studio, ku do t'flasim për situatën e krijuar lidhur me furnizimin me ushqim pjesëtarëve të FSK-s. Si sqaruat situata dhe mënyra se si deri më tani për mes kontratave emergjente është kryer furnizimi me ushqim ushtarëve, a ka mundur ministri të zgjidhë më herët këtë situatë dhe janë shqetësuese se paralajmërimet e FSK-s se për shkak të këtij furnizimi mund të ndërpriten aktivitetet e FSK-s, të gjitha këto i diskutojmë pas pak, por në fillim ju sjellim titujt kryesor të këtij edicioni. Kancelari Scholz kërkon dinamik të re në normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbinë në sabitin e procesit Berlinit. E liderët e Ballkanit përndimuan në shkruajnë marrëveshje të reja. Kosova u aheq vizat një anshëm qytetarëve të Bosnjë-Hercegovinës, kurte njëkohësisht po tenson rëndësinë që Kosova ta marrë statusin e vendit kandidat për Bashkimin Evropian. Pushteti e bojkoton seancën e jashtëzakonshme për ushqimin e FSK-s, i quan shpife deklarimet për mungesën e ushqimit, e opozita akuzon qeverinë se la ushtrim pa bukë. Lirohet nga akuza për korrupsion ish-ministra Dorota Hoxha, ajo akuzoi se me para për fushatën e liberalizimit të vizave financoi fushatën e saj zgjedhore. Kancelari Gjerman Olaf Scholz u ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë që të angazhohen më aktivisht në normalizimin e marrëdhënieve mes tyre, duke u zotuar se do të punoj edhe personalisht me të dyja vendet. Scholz i bëri komentet në hapje të samitit të procesit të Berlinit, ku marrin pjesë përfaqësues të gjitha shteteve të Ballkanit Perëndimor dhe vendeve partnere. Na duhet një dinamikë re, do të thosha miqve nga Beogradi dhe Prishtina sot. Ju lutem mos lejoni që e kaluara që u frenoi në rrugën drejt një të ardhme paqësore dhe prosperuese. Jam i bindur se kjo arshme gjendet në BE dhe ekziston vetëm një rrugë që çon atje. Zbatimi plot i marrëveshjeve të arritura, tha Scholz gjatë fjalës hyrëse. Në kuadër të këtij samiti, kryeministrat e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor nënshkruan një plan të ri për tregun e përbashkët rajonal, si dhe marrëveshje të re për lëvizje, e cila përfshin çastjen në arsimin e lartë. Pjesë e këtij takimi ishte edhe presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, e cila ka publikuar fotografinë e përbashkët pas samitit, duke theksuar se integrimi hershëm ekonomik është qelësi suksesit të zgjerimit. Sa më mirë të funksionoj, aq më mirë ekonomitë e Ballkanit Perëndimor mund të integrohen gradualisht në tregun tonë të vetëm, ka shkruar ajo. I lansuar në vitin 2014 nga kancelaria atëhershme gjermane, procesi i Berlinit shënon si vjet 10 vjet. Synimi i samiteve të tilla, të cilat mbahen çdo vit, është që gradualisht të ofrojnë Kosovën, Shqipërinë, Serbinë, Bosnjë-Hercegovinë, në malin e Zi dhe Maqedoninë e Veriut, më pranë Bashkimit Evropian. E nga janari vitit të arshëm, Kosova një anshëm do të lejoj lëvizjen e lirë për të gjithë posëduesit e letër njoftimeve të Bosnjë-Hercegovinës, ka deklaruar kryeministri Albin Kurti. Përkundër marrëveshjeve të arritura, qytetarët e të dyja vendeve aktualisht duhet të pajisen me viza për të lëvizur në vendet respektive. Duke folur në samitin e procesit të Berlinit që po mbahet në kryeqytetin gjerman, Kurti ka thënë se ky projekt ka sjellë përparim të rëndësishëm deri tash, por se duan edhe më shumë veprime. Ndërsa entiteti Republikës Srpska refuzon ratifikimin e marrëveshjes për lëvizje të rirë me të njëftime, të cilën vendi im ka qeni pare në rajon që e ka ratifikuar në parlament, unë kam vendosur të japë fund pritjes, ka thënë Kurti. Ai në këtë samit ka potencuar së është kuaj fundit që Kosova të marrë statusin e vendit kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian. Kurti gjithashtu ka vlerësuar lartë procesin e bëllimit në afrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian. Vazhdojmë me informacionet të tjera, pa deputatët e pushtetit, opozita sot kanë mbajtur seancën e jashtëzakonshme lidhur me ushqimin për forcën e sigurisë së Kosovës. Partitë opozitare e kanë akuzuar kryeministrin Albin Kurti se e ka lënë ushtrim pa bukë, duke quajtur atë tradhtar mashtrues derisa kanë kërkuar edhe dorëheqjen e ministrit të mbrojtjes. E në orët e pazitës, deputeti AK-s Beg Berisha ka propozuar projekt rezolutën për mes së cilës kuvendi kërkon qeverisë që Ministria e Mbrojtjes me urgjencë të zgjidhë çështjen e furnizimit me ushqim. Ky rezolut kërkon edhe dorëheqjen e Ministrit të Mbrojtjes e zyrtarëve të tjerë përgjegjës dhe gjithashtu hetime nga Prokuroria e Shtetit. Por si shkak i mungesës së kurumit, kuvendi ka ndërprerë punimet në orët e pazitës. Unë e kam thënë edhe me një rast. Po sot, kur është të dezertum nga detyra ti,
ministrin e mbrojtjes, vërtet s'më në shmejësht. Ministrë, zotë e jupë Macedonë si ku dëqi. Sëtët këtë dezertu për balë dhe tyres tonë e mafisnike. Kur në këtë fëltore, herët, i kanë thonë mashtrush. Shumë i qanjeve kanë menu që buron vesh nga opozit bërja, opozitarizmi. Ju lutem, angazhimi ti ditor i tërje është mashtrim. Ai nuk punon në interes ti veni. Ai në njërë sistematike, me qëndrushmeri, pa në vazhdimësi, pa nda, vazhdon me dobësue vendin që u heqë, me adopsu shtyllat, shtyllat jetike, shtyllat e sigurisë. Është absolutisht e papranueshme që një procedurë kaq e rëndësishme si ajo për ushqimin e ushtrisë tonë të shpërfaq shkeljet elementare, ku procedurat të tilla fillimisht klasifikohet si sekrete e me pastaj si procedurë ekstreme emergjente. Deputatët televizis vetëvendosje i kanë quajtur shpifje raportimet e deklarimet se ushtarët e FSK-s janë duke u përballur me mungesë ushqimi, edhe pse ministri i mbrojtjes Ejup Maqedonci pranoi një ditë më herët se ka probleme e vonesa në furnizim me ushqim. Në një konferencë për media para seancës ku do diskutohej kjo çështje e të cilën e bojkotuan, ata thanë se me planin e ri të ministrisë do të ofrohet qëndrueshmëri në sigurimin e ushqimit për ushtarët. Partia në pushtet nuk do të marrë pjesë në seancat e ftuara nga opozita si kundërpërgjigje ndaj mosvotimit të marrëveshjeve ndërkombëtare nga ana e tyre. Javën e shkuar nga opozitarët u kërkua që të shkarkohet shefja grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila pas publikimit të bisedës me udhëhecin e grupit terrorist Milan Radojçiç. Në të kundërtën u tha se nuk do të marrin pjesë në asnjë votim. Kushtëzimi i opozitës u konsiderua i papranueshëm nga dy deputet të pushtetit, Enver Dugolli e Mefail Bajçinovce. Deri sa ata nuk reflektojnë dhe të shmongit këtë formë imponimi i cili gjithsesi që nuk kalon. Kjo është arsyeja e parë që ne nuk marrim pjesë në këtë seancë. Ta nuk mund të diktoj se a duhet të shkarkohet kryetari i grupit parlamentar para. E dyta, vetë opozita ka deklaruar se ne më nuk do të votojmë asnjë marrëveshje, asnjë ligj për majorancë. Kështu që ata vetë fakti që ata dalin dhe kërkojnë shkarkimin e kryetarës, e të regën se ata më nuk janë të interesun për bashkëpunim. Në konferencën për media të hënën, deputetët Dugolli e Bajçinovci i dalën në mbrojtje Ministrisë së Mbrojtjes në lidhje me çështjen e furnizimit me ushqim për pjesëtarët e FSK-s. Raportimet e deklarimet në lidhje me mungesën e ushqimit, ata i konsideruan dezinformata e thanë se janë duke u bërë me qëllim në dëm të ushtrisë. Kurse paralajmërimin e komandantit të FSK-s Bashkim Jashari për ndërprerje të shërbimeve, deputetët e konsideruan komunikim zyrtar mes institucionesh, teksa siguruan se me konceptin e ri do të ofrohet qëndrueshmëri në furnizim. Pra, sot jemi data 14 tetor, asgjë jashtëzakonshme nuk po ndodh, ushtarët po ushqehen, ushtarët kanë ushqim, e do të kenë edhe më të begat edhe më të mirë. Jemi në fazën pra të rekrutimit. Ministria e Mbrojtjes ka shpallë konkurs për rekrutimin e më shumë se 100 edhe kuzhinierëve edhe stafit mbështetës, të cilët do ta përgatisin e do të servojnë ushqimin e me bollëk për ushtarët e ushtrisë sonë. Koncepti i ri i shërbimit të ushqimit për ushtri, pra koncepti i veçëndërshmërisë, pa tendera, do të vazhdoj të implementohet në periudhë afatgjo dhe më nuk do të ketë këthim mrapa. Kuptoni, nuk do të ketë më këthim mrapa me të ndelë. Konferenca për media u zhvillua rreth një orë para se në salën e kuvendit të niste diskutimi në seancën e jashtëzakonshme tëftuar nga opozita në lidhje me ushqimin e ushtarve. Nuk ka qenë paga që s'është e dinjitetshme për ta.
Rjeti grave të Kosovës ka kërkuar zgjidhje të menjëhershme për grevën e punëtorëve teknike të kuvendit të Kosovës. Në një komunikat të RGK-s thuhet se punëtorët teknike hyn në javën e 5 të grevës dhe ende asnjë zgjidhje nuk u është ofruar, siç thuhet, pavarësisht thirrjeve të shumta nga shoqëria civile dhe reagimeve publike. Në komunikat thuhet se kjo neglizhencë ndaj kërkesave të tyre është e papranueshme. Rjeti grave u bën thirrje të gjithë aktorëve përgjegjës që kanë në dorë zgjidhjen e këtij problemi të veprojnë me njëherë. Është qartë se premtimet dhe fjalet boshe nuk mjaftojnë dhe pa dyshim se nevojiten hapa konkret. Punëtorët teknike po kërkojnë përmisimin e kushteve të tyre të punës dhe rritjen e pagës nga 275 në 550 euro. Këto janë kërkesa bazë dhe legjitime që pasqyrojnë një standard minimal për dinjitetin dhe punën në ditët e sotme. Zgjatja kësaj greve nuk është vetëm dështim institucional, por edhe padrejtësi ndaj atyre që i mbajnë gjallë institucionet tona me punën e tyre të deri tanishme të rëndësishme thuhet në këtë reagim. Pjetër Shala përmes mbrojtjes së tij ka apeluar vendimin e themelorës së speciale se cila dënoi me 18 vjet burgim për krime lufte. Shala ka kërkuar që ky vendim të shfuqizohet, të kthehet në ryqëzim ose rasti nëse është e nevojshme të vendoset një dënim më i përshtatshëm. Në dritën e natyrës dhe ndikimit të gabimeve të ligjit, faktit dhe dënimit, si dhe të padrejtësive që janë shkaktuar të drejtave të Shalës, për një proces të drejtë mbrojtja me respekt kërkon nga paneli apelimit që të shfuqizojë dënimet e vendosura nga paneli gjykatës dhe ose të kthejë rastin për rigjykim nëse është e nevojshme të vendos një dënim të përshtatshëm, thuhet në dokumentin e mbrojtjes. Sipas pikës 14 të këtij dokumenti, mbrojtja apeloi dënimin prej 18 vjetësh, pasi sipas tyre ai është i tepruar. Ndryshe në pikën 1 të apelimit, mbrojtja e Shalës pretendon se mbështetja e panelit gjyqësor në deklaratat vet inkriminuese të Shalës, i cili nuk ishte përfaqësim ligjor gjatë intervistave, e bën gjykimin ndaj tij të padrejtë. Në pikën 2 të apelimit pretendohet se paneli gjyqësor gaboi duke mos e zbatuar si duhet kornizën ligjore të dhomave të specializuara, për shkak se nuk e njoftoi mbrojtjen nëse deklaratat vet inkriminuese të Shalës ishin pranuar në prova materiale. Ish-ministra Dhurata Hoxha është liruar nga akuzat e prokurorisë speciale për korrupsion. Me akt akuzën e ngritur para 2 vjetësh, Hoxha akuzohej se përdori paratë destinuara për fushat vetëdijsuese në kuadër të Ministrisë së Integrimeve për fushatën zgjedhore të saj për zgjedhjet e vitit 2019. Ajo u lirua nga akuzat edhe në prill për një rast tjetër. Gjykata themelore në Prishtinë ka liruar ish-ministrën Dhurata Hoxha dhe tre të akuzuar të tjerë nga akuzat për korrupsion. Kryetari i trupit gjykues Veseli Ismaili në seancën e së hënës tha se nuk është vërtetuar se të pandehurit kanë kryer veprën penale për të cilën akuzohen. Ky trup gjykues, këtë gjykim e bazon në provat e procedura në gjatë zhvillimit të seancës të shërtimeve gjyqësore. Me një dëgjegje dhe koncentrim të shtuar, i vlerësoj çdo provë një nga një dhe një lidhe me prova tjera. Andaj në mungesë të gjitha këtyre provave, gjykata nuk ka mund të vërtetoj për te dyshimit të bazuar se të akuzurit e kanë kryer veprën penale për të cilën janë akuzuar. Më 12 maj 2022, Prokuroria Speciale ngriti akt akuz për keqpërdorim të detyrës zyrtare kundër Dhurata Hoxhës, ish-ministre e integrimeve evropiane, Fitem Mustafës, zyrtari i prokurimit në këtë ministri, e Gazim Dushit, menaxher i kontratave, derisa Ekrem Tahiri, bashkëpronar e drejtari kompanisë PR Solutions, akuzohet për ndihmë në kryerjen e keqpërdorimit të detyrës zyrtare. Organi akuzës pretendon se Hoxha përdori paran publike të ndarë për fushat informuese lidhur me procesin e liberalizimit të vizave dhe marrëveshjen e stabilizim asocimit duke financuar fushatën e saj për zgjedhjet e vitit 2019. Fitem Mustafa, si pas akt akuzës si zyrtari prokurimit, ka ndryshuar kriteret e tenderit ashtu që të fitoj kompania me ofertë mbi 192.000 euro më shtrenjtë. Lidhur me Dushin, prokuroria pretendon se kishte lejuar të pranoheshin punët e të kryeshin pagesat, duke ditur se kontrata me operatorin ekonomik po shkelej. E për Tahirin, akuza ka të bëj se nuk i ka kryer shërbimet në përputhje me kushtet e kontratës. Nuk është hera e parë që ish-ministrja Hoxha dhe zyrtar të tjerë të ish-ministrisë së integrimeve janë liruar nga akuzat për korrupsion.
Hoxha dhe 4 të pandihur të tjerë u liruan në një rast tjetër lidhur me akuzat për keq menaxhim me kontrata të lobimit. E paralajmëruam edhe në fillim të këtij edicioni ish koloneli FSK-s